Tërbe nuk do të afriksonin Adem Jasharin dhe qetën e ti. Ai do të thrisë të shoket në kullën e ti që të merrnin vendime për kryerjen e aksioneve të reja. Dhe në këtë kullë do të mungonte vetëm vllai i madh i Ademit, Rifat Jashari, i cili bashkë me djalin e Hamzës ndodheshin në München të Gjermanisë. Në këtë kull do të merreshin vendime që të sulmoheshin stacionet e policisë, në këtë kull do të merreshin vendime që me Beogradin tani e tutje të komunikohej vetëm me gryken e pushkes. Dhe pra të gryk të pushes do të fliste i gjithë shtypi botror. Vetëm dikush në Prishtin aksionet e UÇK-s do t'i qunte si aksione të shërbimit sekret sarpë. Dhe që shtu daj, e dina se din, a me delija, me saki të shku me dhe përfesi. Pik nat, veq e ka një zani në au, veq kush djallë, se në ranë shkije. Para, 83 vjet e përbohën. E na sërën këtë dit, vend se me mlelë men, vinë 3-4 shkije, një letë keshe në uniformë dhe mërë, e rrët të kojë një shpi, e hinë, e brimë rrëtë, e piskomë, e kërë zderë me thonë shkajti një mëjtë ati mëllë. E thëmë, vada, s'kam dash dikur atat partë, ishin kontë ligjë, se si shumët në shkona, as dashtën atas për dëmë nasën, edhe i kemi shti i vesh njesh. Shkallë të dhera. Dhe i kur dhe i me dëru kështu, bo? Ka mujtë 200.000 vetë kështu më kysh në këndrë shkallë. Këndrë okupatorë, që së da së e ditës në shëjë, për të bërë në djemë të matë mirë për në i hangë. Me dialogë, s'ka dialogë me pabesin. Gjithë mund shkavi pa besu, po. Kështu thoshte vllai Adem Jasharit, Hamz Jashari, njeriu i cili krah për krah me shokët e Ademit luftoi deri në vdekje. Dhe bashkë me ta ishte gjithmonë Daja Osman, njeriu i cili pashtu ra heroikisht me nipat e tij. Esante, Ademi, me Dajën e tij dhe djalin për nisëshin për në aksionet të reja. Një ndarjen nga familja, ku ta dish sa do të ktheheshin gjallë. E nëna, duhet dalur për jashta që të përqafuaj me djalin, me vllain dhe me nipin e saj të dashur, me lulin. Yeah.
Në përshëndetëm. Hajtë, natën e mirë. Hajtë, natën e mirë, dhe të mirë. Kalofë shë mirë. Dajtë, natën e mirë.